Instituti për Studime Ekonomike Ndërkombëtare i vjenës për llogaritë se nga viti 2010 deri në vitin 2019 janë larguar nga Shqipëria në emigracion rreth 499.000 persona në një raport të fundit për migracionin neto të Ballkanit Perëndimor. Ekspertët i morën të dhënat nga Eurostat për vendet e Bashkimit të Evropian dhe nga vende jo anëtare të BE. Numri i emigrantëve për Shqipërinë për llogaritën përmjet autorizimeve për lejet e qëndrimit të lëshuara për herë të parë nga këto vende. 56% e lejeve janë dhenë për arsye familjare, 17.5% për punë dhe pjesa e mbetu raportuet për arsye të tjera ose studimi. Shqipëria rezultoj me numri më të lartë e emigrantve në krasime Serbin, Malinezi, Bosnjë, Macedonin apo Kosovën. Si faktor themelor, ekspertët e vjenës evidentoj nivelin e lartë të varfëris, fenomen që shpegon flukset e lartë atë emigracionit si të mos në Shqipëri dhe Kosovë. Të dyja këto shtete janë dy vendet me nivelin më të ulët të të ardhurave për frym në rajon dhe me nivelet më të larta të varfërisë sipas Bankës Botërore e përryejdhoi kanë edhe flukset më të larta të emigrimit. Një faktor tjetër janë rjetet e diasporës, të cilat ofrojnë informacion dhe burime që lehtësojnë emigrimin. Skemat lehtësuese që vendet perëndimore si Gjermania kanë krijuar për thithjen e krahut të punës janë një tjetër faktor. Në malin e zi, emigracionit dhe kadës së fundit është i pari popullësisë rejnë në mosh, për të rinde këti shtetë janë lëshua rrëth 20.000 leje punë gjatë periudës 2010-2019, shprejën ekspertët e vjenës. Shumica e lejeve të punës janë të natyru sezonale për punë në ndërtim, turizm apo të Në Serbi, profili e emigracionit regon për largim të personave në bitë të rridjetat, kryesish për qëllime punësimi. Në Shqipëri, ndryshe nga vendet e tjera të rajonit, ka emigrim të të gjitha moshave, por është shumë i theksuar në mesin e grupeve më të reja. Shqipëria përjeton e emigracion neto për të gjitha grupë moshas. Edhe në Bosnjë, emigracioni ka përfshirë të gjithë grupë moshat e popullësis, por është më i dukshëm shumë të këtë rindë. Papunësia e lartë të rinjve, ribashkimet me familjet dhe arsimi shpegojnë arsyet për emigrimi në masë të rinjve. Shkala e papunësis në grupë moshat e reja, 15-19 vjeq, apo 20-24 në vendet e Balkanit, është shumë her me lartë se aton nga më të vjetrat. Logaritet të regojnë se në Bosin, Serbi, Shqipëri, Kosovë të rinë të kishin gjasat të ishin të papun 2-3 herë më shumë se moshat më të vjetra.